Majat e gishtave të saj duke si kur nuk donin të rëndonin mbi tabanin e skenës dhe as të preknin në të, ndërsa shputat e këmve uleshin me letësi dhe ngriheshin një herazi, si të ishin krejt papesh. Kjo ishte Lili Cingu, mjeshtre e madhe, solistja e valleve popullore që u nda nga jeta në moshën 74 vjeçare. Solistja e njohur që prej 5 dekada kërceu jo vetëm në skenat shqiptare, por edhe jashtë, dhe e nisi karrierën në vitin 1967 me ansamblin popullor, dhe në vitin 97 në moshën 47 vjeçare, ajo u shkëput si valltare, por nuk mungoi si mentore e brezit të ri. Në çdo vend të Evropës, Azis, Amerikës e Kanadas ku ka shkuar, e është prezantuar ansambli, ka qenë prezente edhe Lili Cingu, e cila është vlerësuar nga kritikët e artit botëror si perëndesha e valles. Ajo mori pjesë në shumë festivale ndërkombëtare ku shpalosi me interpretimin e saj vlerat e artit koreografik shqiptar. Gjithashtu në karrierë, ajo numëron disa çmime siç është ai vitit 1970 Gjerdani e Art apo Mbretëresha e Uta në Zagreb të Kroacisë. Lili Cingu, valltare e njohur e ansamblit kombëtar të këngëve dhe valleve, është nderuar me urdhin deri kombit dhe me duart e saj si të ishte një stiliste. Ajo u qepte valltareve kostume të trevave të ndryshme, sidomos në festën e flamurit.